Pelin Kolliçi komentoi akuzat e disa prej kandidatëve të Partisë Demokratike nga listat e hapura, të cilët pretendojnë se u janë vjedhur votat nga kolegët e tyre nga radhët e PD-s, që kanë fituar mandate në zgjedhjet e 11 majit. Lidhur me pretendimet e shfaqura hapur nga kandidati Aulon Kalaja në qarkun e Durrësit dhe Lefter Maliqi në qarkun e Beratit, Kolliçi tha se kjo tregon demokracinë dhe lirinë brenda PD-s. Kolliçi më tej paralajmëroi çdo kandidat nga radhët e Partisë Demokratike që ka orientuar votën në skema të tilla që kanë dëmtuar kolegët brenda forcës së tyre politike se do t'japin llogari përpara ligjit. Nuk ka asgjë të rëndë në PD, kur të faktohen. Në PD ndodhi një situatë krejt tjetër, ka kandidatë të caktuar. E kam ndjekur unë zotin Kalaja në pretendimet e tij, edhe zotin Maliqi e kam parë, janë të lirë. I kanë drejtuar një shkresë KQZ-s për të administruar pamjet filmike. Janë në të drejtën e tyre, të monitorojnë pamjet filmike, të çojnë nëse ka patur deformim të tillë apo jo, nëse ka numërues edhe të forcësime politike që kanë shkelur ligjin, le të mbajnë përgjegjësi para ligjit. Çdo që ka prekur një votë të një kandidati le të mbajë përgjegjësi para ligjit, le të mësojnë të gjithë ata numërues që nuk luhet me mundin dhe djersën e asnjë kandidati. Nëse kjo ndodh, do të jetë prap një meritë e PD-s që u jep mundësinë kandidatëve të saj ta çojnë të drejtën e vet deri në fund, ndërsa në PS ka repart ushtarak që nuk piptin njeri para kryeministrit. Nëse ka ndonjë individ politik që ka orientuar komisionerët apo numëruesit për të bërë akte të tilla, të mbaj përgjegjësi edhe ai individ politik para ligjit, qofshin këta edhe deputet të PD apo titullar të PD. Kush ka prekur një votë të një demokrati apo kujtdo kandidati, të mbaj përgjegjësi jo morale, por politike dhe ligjore, të gjithë ata që mund të kenë prekur votën e një kandidati, tha Kolliçi. Ai po ashtu nënvizoi se Sali Berisha, të cilin e akuzojnë për diktator, ndryshe nga Edi Rama që i ndaloi deputetët e vet të kërkonin pamjet filmike të procesit të numërimit pranë KQZ, po i lë të lirë kandidatët e PD-s të kërkojnë të drejtën e tyre, duke mos ndërhyrë në këtë proces. Kjo tregon diferencën e madhe mes PD dhe Partisë Shtete e Shtetit Elektoral të Edi Ramës. Para rreth 10 ditëve, u njoha nga media me kërkesën që kishin 3 deputetë të PS-s, Blerina Gjulameti, Etilda Gjonaj dhe Xhemal Qefalia, në lidhje me akuzat që ata kishin përvjedhje votash dhe deformim të rezultatit nga kolegët e tyre. Kam parë debate mes kandidatëve të PS-s në shkollën Vasil Shanto, por më ka bërë përshtypje kërkesa e këtyre 3 deputetëve, e cila u zerua dhe u shua me një mesazh në WhatsApp nga kryeministri, që i tërhoqi veshin dhe i tha ju nuk mund të baltosni procesin zgjedhor me akuza ndaj njëri tjetrit, dhe kjo histori mori fund. Ja hoqi Edi Rama të drejtën 3 deputetëve të tij që të kërkonin pamjet filmike për të mësuar a ishin prekur votat apo jo, deklaroi Kolliçi.